Lumi shkumbinët e to vazhdon të jetë për plot me gurës dhe i papastruar gjatë rjedhjes së tij brenda në qytet. I njëjti është për plot me rërë dhe gurës që vijnë nga pjesët më të larta dhe të njëjtat nuk janë larguar. Gjegjësisht, autoritetet lokale nuk kanë ndërmarrë masa për pastrimin e të njëjtit. Qytetarët janë revoltuar dhe shprehen se i njëjti duhet të pastrohet rregullisht, ndërsa akuzave ndaj autoriteteve të pushtetit lokal, po ashtu banorët që jetojnë afër lumit shkumbin, akuzojnë edhe qytetarët e pandërgjegjshëm që hedhin turina në lum. Ata nënvizojnë se një pasqyre këtill në lumin e Tetovës gjatë që nga koha e vërshimeve të këtij viti, pasi që me vete lumi ka sjellur shumë rër dhe gurës nga pjesët më të larta të burimit të këtij lumi. Ka gati se 2-3 javë që është në këtë gjendje lumi shkumbin. Është përplot me gurës të mdhenjë dhe me rër. Fatmirësisht nuk ka patur shumë rreshtje të shiut sepse do të vërshonte sërish në shtëpinë tona si një vit më parë. Duhet që të pastrohet rregullisht sepse pak shi kur bie lumi sjell nga pjesët më të larta gjithçka që gjen përpara, gurës dhe unë që shkëputet. Mbeturina të ndryshme të anvisrisë që hudhen në lum, të cilët nuk hudhen në kontajner, thonë banorët e Tetovës. Sipas tyre nuk është vetëm ujë lumit, por ka edhe ujëra të zeza në këtë lum, prandaj kërkohet që të intervenohet. Banorët janë ankuar se autoritetet lokale duhet që të marrin masa parandaluese në kohë sepse tashmë në muaj të novijim pritet që të rritet niveli i ujit të lumit shkumbin dhe rreziku për të vërshuar i njëjti është i madh. Në ndërkohë, nga komunet e Tovës kanë theksuar se kanë përgatitur një plan akcional i cili është dorëzuar qeverisë gjatë kohës së vërshimeve. Në atë plan është dorëzuar edhe kërkesa për naftë për pastrim të lumit shkumbin. Ministria e Ekologjisë ka ndarë 8 ton për pastrimin e lumit shkumbin, Poroj dhe në Reçic. Ministri i Ekologjisë prej neve si komun ka kërkuar që të hapim procedurë të tenderimit për përzgjedhje të firmës që do të bëjë pastrimin. Tenderi ka përfunduar, firma është përzgjedhur dhe pastrimi do të fillojë. Fillimisht do të pastrohet lumi në fshatin Poroj, pastaj në Reçic dhe më në fund të tërë makineria do të angazhohet në pastrimin e lumit shkumbin, duke filluar nga mulliri në qarshin e Epërme deri te rruga industriale apo lagja Dardania, thonë nga komunet e Tetovës. Për pastrim më të mirë të lumit të nevojiten edhe 5 ton naftë shtesë, të cilët komuna i ka kërkuar nga Ministria e Ekologjisë. Pritet që javën e ardhshme të dihet nëse ministria do të merë vendim pozitiv për këtë kërkesë.